Kosova përkujtoi dëshmorët e rënë 23 vjet më parë në luftën për liri dhe pavarësi. Në ditën e dytë e epopesë ushtrisë lirimtare të Kosovës, presidentja në detyrë Vjosa Osmani dhe lideri i vetvendosjes Albin Kurti kryen homazhet e varrezat e Jasharëve. Prekazi bëri bashkë një komb rreth kauzës së çlirimit, tha Osmani, ndërsa Kurti dha mesazhin e fortë se drejtësia është vonuar sepse ajo as nuk ka filluar. Kryetari i komunës Skënderaj Bekim Jashari dhe motra e tij Besarta ishin të vetmit që i mbijetuan sulmit. Në familjen e komandantit Hamëz Jashari, vëllai i Adem Jasharit, në emër të familjes Jashari, kryetari i komunës së Skënderaj kërkoi nga përfaqësuesit politik dhe institucional të vendit të bashkohen dhe të ndihmojnë njëri tjetrin, ndryshe Kosova nuk do të ecë përpara. Për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, marrëveshja Kosovë-Serbi është emergjente. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer tha sot se SHBA-t nuk do të imponojnë një zgjidhje për çështjen e Kosovës dhe të Serbisë, por një marrëveshje për normalizim raportesh të pranueshme për të dy popujt. Sa më shumë që presim, më vështirë do të jetë dhe sfida do të komplikohen më shumë, thot Palmer. Ky i fundit thot se SHBA për krah Bashkimin Evropian dhe emisarin e saj për dialogun Miroslav Lajçak, sa i përket çështjes së asociacionit komunave me shumicë serbe. Palmer thot se implementimi është i detyrueshëm. Zyrtari amerikan i ka dhënë edhe një përgjigje atyre që spekulojnë për qasjen e Albin Kurtit ndaj kësaj çështje, duke thënë se nuk sheh kontradikta në deklaratat e kreut të vetvendosjes. Përkundrazi, SHBA e mbështet në prioritetet e qeverisë së tij, si transparenca, menaxhimi i mirë, luftimi i korrupsionit, pasi këto, tha Palmer, janë edhe prioritetet e SHBA-ve. Pritej që të vuante LDK-ja afurinë vetvendosjes në Kosovë, por duket se realisht ajo që po ka pasoja më të mëdha është PDK-ja. Hashim Thaçi ka urdhëruar njerëzit më pranë tij që të sulmojnë Albin Kurtin nga Tirana në Prishtinë, pa asnjë skrupull. Baton Axhiu publikoi një pamflet që Sharaku akuzonte Gjermaninë dhe Angela Merkelin si vendin që i ka dhënë Serbisë hapësirë të madhe e fuqi, duke shpërndar pallavra të tilla që nuk i ha asnjëri. Batoni thoshte se Gjermania ka sjell demarkacionin, ka sjell asociacionin, edhe pse e pranon se ishte pikërisht Angela Merkel që kundërshtoi korrigjimin apo shkëmbimin e territoreve. Ta thuash këtë tezë në publik pa pasur asnjë qendrim të hapur të Berlinit për asociacionin është thjesht vrerë dhe jo argument. Siç dihet, asociacioni ka qenë, është dhe do të jetë një kërkesë e Beogradit, siç edhe shumë kërkesa të tjera. Por është aftësia e Prishtinës për ta përballuar dialogun me Serbinë. Por akuza e Batonit ndaj Merkelit në vetvete është gjembi burgosjes së Thaçit, kur vet ish presidenti i Kosovës. U tregua njeriu politik më naiv që mund të ekzistojë në rruzull në samitin e Berlinit, pikërisht kur bëheshin debate për taksën ndërmjet Ramushit, Merkelit e Macronit. Thaçi mbahet mend se sulmoi Gjermaninë, bëhen dhe shkoi te zyra e Grenellit në mënyrë demonstrative. Hashimit aq më pak Batonit faji nuk e ka askush. Aq më tepër që Batoni akuzon Francën që ka ndarë Mitrovicën. Dhe si një naiv skandaloz, jam vesh të gjithë meritat isha ambasadorit amerikan në Kosovë, Christopher Dell. E si mundet një ambasador të rimarë veriun me një fjalë që i thot Thaçi, që ky i fundit të çojë një njësi policore, qoftë edhe speciale, përballë një shteti militarist si Serbia? Dokra, Kosovën e ka shpëtuar SHBA, Gjermania e Franca, e sidomos kancelaria Merkel, e cila nuk pranoi dhe e vuri veton për korrigjimin e kufive apo shkëmbimin e territoreve. Kjo është e vulosur. Paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka nisur publikimin e vendimeve lidhur me ankesat që janë bërë nga subjektet politike dhe kandidatët pas shpalljes së rezultateve përfundimtare nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Në tre vendime të para shihet pak kënaqësi brenda lëvizjes vetvendosje dhe Partisë Demokratike të Kosovës. Tek lëvizja vetvendosje, paneli ka vendosur që të rinumërohen vetëm flet votimet për kandidat për deputet nga radhët e kësaj partie në një vend votim në Gjilan. Përfaqësuesja e vetvendosjes Kryeziu Hyseni pretendon se në vend votim është bërë një gabim dhe votat e saj janë dhënë kandidatit tjetër të vetvendosjes Arber Rexhaj. Sa i përket PDK-s, paneli ka kërkuar rinumërimin e flet votimeve për kandidatët e kësaj force në një vend votim në Petrov, pasi kandidati Ramani Jakupi është ankuar se i është bërë një ngatrim në vota. Në panel brenda 24 orëve janë dorëzuar 208 ankesa. Ky institucion ka gjysej 3 ditë që të shqyrtojë e vendos për çështjet e ngritura. Nëse palët nuk janë të kënaqura me vendimet e panelit, atëherë ato mund të drejtohen Gjykatës Supreme, e cila gjithashtu ka kohë 3 ditë për shqyrtimin e tyre. Kosova mbetet në të njëjtat shifra të bilancit ditor të pandemisë. Gjatë 24 orëve të fundit konfirmohen 6 viktima dhe 592 raste të reja me COVID-19. Numri total i rasteve pozitive ka shkuar në 72500, 1640 viktima, 61685 të shëruar, ndërsa mbeten ende aktive 9175 raste. Restorantet që organizojnë ceremoni martesore në Kosovë kërkojnë lehtësimin e masave për organizimin e dasmave, duke respektuar masat mbrojtëse. Maria Sinadinovska Arsovska nga Shoqata e Restoranteve thot se humbjet nga mbyllja e këtij sektori janë të mëdha dhe në rast se kufizimet vazhdojnë edhe këtë vit, do të detyrohen të vënë çelësin bizneseve të tyre, nga të cilat do të mbeten pa punë mbi 6000 persona. Përplasja e fortë në Maltëzi po afron një krizë qeveritare. Deputetët e Partisë së Dritana Bazovicit e bardha në të zezë. Koalicioni Ura i kanë dërguar një kërkesë parlamentit të Maltëzi, ku bën të ditur se ky grup parlamentar nuk është i gatshëm të votojë ligjin për pronat e Kishës Ortodokse Serbe, qëndrim që pritet të sjellë përplasje të mëdha në koalicion. Siç bën të ditur Antena M, një media malazeze që kundërshton qeverinë pro-serbe, në dokument thuhet se ligji përfet
të mos kthehet në një moll sherri që rrezikon të ardhmen europiane të Malit të Zi, qëndrim që realisht vënë në dyshim majorancën aktuale qeverisëse, që drejtohet nga kryeministri Zdravko Krivokapić, qëndrim që mbahet në kulmin e fushatës elektorale për Bashkinë e Nikshiqit, që është kthyer në një lloj betaje. Dy ditë më parë një organizatë nacionaliste malazeze e Komitet i kanë kërkuar Abazovićit që në lidhje me fushatën e Nikshiqit të mos marrë kraunën e serbëve por të mbrojë shtetësinë e Malit të Zi. Njeriu i Moskës, Milan Knezević, siç bën të ditur Sputnik, ka paralajmëruar një përplasje të madhe civile në vend. Knezević, i cili drejton Komisionin Parlamentar për Sigurinë Publike, tha se Mali i Zi kërkon marrëdhënie të afërta me Republikën Srpska. Situata është vërtet e tensionuar edhe për faktin se skifterët e koalicionit të ri, më shumë se agjenda anti-establishmenti, intereson zgjerimi i influencës serbe në Mali të Zi. Pas kërkesës për votbesimin e qeverisë së tij, kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev i ka ofruar opozitës pjesëmarrje në qeveri për të çuar përpara reformat, por për këtë Zaev thotë se nuk mund të bashkëpunojë me kreun e VMRO DPMNE-s Mikcoski, pasi te ky fundit nuk ka besim. Zaev ka thënë se për propozimin e tij do të hap debatet edhe brenda partisë së tij. VMRO DPMNE është përgjigjur përmes deputetit Antonio Miloshovski, duke thënë se me këtë propozim Zaev ka pranuar se vendi ka nevojë për zgjedhje të parakoshme, pasi shumica e tij parlamentare është jo efikase. Që nga janari Fjolla Morina është në kërkim nga policia shqiptare pasi këngëtarja theu arrestin e shtëpisë ku duhet kalonte dënimin e saj. Mirë po, pavarësisht problemeve aktuale me drejtsinë shqiptare, Fjolla ka gjetur sërish mundësinë për të zyrtarizuar dashurinë e saj me Fisnik Sylën. Dyshja e njohur janë martuar, ndërkohë që Fjolla ka qenë në kërkim nga policia. Mësohet se Fjolla dhe Fisniku i kanë thënë po njëri tjetrit në udhëtimin që kanë pasur për Shën Valentin 14 shkurt. Madje këngëtarja ka veshur edhe fusanin e bardhë, por këtë ngjarje ka vendosur ta mbajë vetëm për veten e të mos e ndajë me publikun. Prishtina ka mposhtur Llapin në ndeshjen e vlefshme për javën 23 të Superligës së Kosovës, ku krye qytetat asit fituan me rezultatin e pastër 2-0. Dy golat e këtij takimi u shënuan në 45 minutat e para, ndërsa fraksioni i dytë i lojës nuk prodhoi asgjë. Prishtina nga ana tjetër ka vendosur një rekord, pasi deri më tani numëron 14 ndeshje pa humbje. Me këtë fitore Prishtina renditet në vendin e dytë me 47 pikë, po aq sa drita e vendit të tretë. Kampionatin e kryeson Ballkani me 48 pikë.